çështja e pasurisë dhe bashkëshortësime është një spekulim kryeputh politik, mediatik dhe një hiperbolizim me përmasa të jashtëzakonshme. Nga ana e LDKP-s nuk është sjell asnjë provë dhe dokumentacion të provojë dhe të vërtetojë pretendimet e tyre. Ministri i Drejtësisë nuk solli asnjë provë për të vërtetuar pretendimet e tij, pasi nuk kishte realizuar asnjë hetim administrativ. Rritja apo përmendja e emrit nga ndërkombëtarët nuk ka të bëjë me emrin Gjin Gjoni si person. Ndërkombëtarët janë shqetësuar për shkak të vënies ndjenie nga ana ime për këtë sulm personal dhe të paprecedent ndaj meje, por dhe për rreziqet që kanosen drejtësisë dhe institucioneve kushtetuese nga ky presion i pashosh në qendër të cilët jo pa qëllim është vendosur dhe po vendoset emri im. Çdo 2 muaj bizneset e familjes time vijnë dhe kontrollon dhe ushtrohet dhunë, presion, xhoba nga tatimet, kontrollet kanë ardhur me porosi nga lart për të shkrirë bizneset e familjes Gjoni. Për gati 3 muaj QKR-ja, qendra kombëtare regjistrimi nuk pranon asnjë aplikim për depozitim akte shoqërive që familjarët e mi disponojnë me të vetmen arsye duke më parë si armikun e klasës në thojza. Pas një vendim gjyqësor, më vën nga brapa një dyzinë njerëzish të njësisë operacionale të drejtërisë përgjithshme të policisë për të mbajtur në vëzhgim, duke më vënë sinjalizues në makina apo mjete të tjera në makinë dhe ambiente të tjera familjare, si të isha kriminal.